Përshëndetje, ku do që në ndishtë të ndëruar shikues. Sonte kam ftuar njërin prej figurave, ta them, mjaft aktive në platformën e tij, duke bërë replika, komente mbi islamin në histori dhe tash në mjedisin kulturor shqiptar. Si po manifestohet ai? Pse kjo figurë e rëndësishme e aktive rrjetet sociale po synon që ky lloj islamit është politik dhe po vën në lëkundje gjithë themelet dhe traditën e kulturës shqiptare. Ky është Luiq Perkaj, cili jeton natyrisht në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo diku tjetër, nuk do ta zbuloj tani, por që ka një raport aktiv të përfshirjes të replika me hoxhallar ndryshëm, me klerik ndryshëm, të cilët së fundi e manifestojnë islamin edhe si platformë politike sipas zotit Perkaj. Përshëndetje, zoti Perkaj, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, kënaqësi jeme me fol me popullin tem Dardan. Jeni nga Malësia dhe më thuaj arsyen, zoti Perkaj, pse keni vendosur të jeni kaq aktiv duke bërë replika, ta them ashtu, me klerikët ndryshëm fetar në platformën tuaj, në YouTube. Cili është motivi i përfshirjes edhe cili është motivi i përfshirjes tuaj në gjithë këtë platformë të komunikimit, të replikave? Po prezentoj vetin shkurtimisht, jam lind e rrit në Malësi, anë e Malizi, të vërteta dashnin për kombin e për gjuhën e kom trashëgu vetën nga familja, nuk kom shkua kur një ditë në shkollën shqipe, ta njetën moda me luftua për identitetit tem, të rritë të shku në shkollë me shkjet, të më përqesh, të më në tha malsor, të më ra, më kanë ra ma shumë, se që kom muj me fitua unë betej, a kja një luft, kur je thmi naturisht filonjeri edhe tërpnohet pe identitetit e vetëse, se gjithmon kryohen probleme, por njeri kur rritet lirohet. Kur jam rrit, kom përjetua një dashni shumë më të madhe për kombin, vllau em në atë kohë kur kishin shumë pak mundësi me ditë për kombin, ka pa dalë me studiua në Prishtinë, e mas pak kohët është kthye si njeri i shëndrum, me muzikë shqip, që në atë kohë nuk e dëgjoshim, as nuk kishim, shkurte fejzën, i liret e tjertë, na duke vllau shumë i çuditshëm, thoshin çka e gjeti, ky thote se ish Jugoslavin, Kosovar gjithisht kanë përqesh, me theksin e tyne, me identitetet e tyne, po ky, kur ka pe Kosovet, ka njeri i shëndrum, e folte sa të edukum, sa të mirë jane, nga dal, vllau em e ka vullën zemrën teme atë thelbin që ka nisë më rrit, e njajtën kohë kom arritat në një dashni matë male, për kombin, por njeri ju e kryum për Zotin, brenda vetës kom dalë në diaspor, gjatë luftës Kosovës, së shkjet në kërkoshin në marë për qytet, në quen luft, që me luftu me popullin tonë, por unë atë në kom jam aratis, e mas diso kohët prap kom menua se pasunia kam më gëzua se nëse fitoj gjane, kam biznise, gjana tjera, kjo kam më plotësua, por e kom një vetin shumë të zbrast. Kur gjanë nuk e plotëso të anktin e shpirtin tem, në fjalët e Shën Agostinit Madh që thotë o Zot na ke krija për vetën, e zemrat tona nuk do të pushojnë, vetëm do të pushojnë ty, se shpirti jo në i kryum për Zotin. Nga mosha 24 vjeç, së më ka interesua feja kur, nuk jam marrë me atë punë, jam si me tha ma shumë agnostik, zdia ka Zot, as ka Zot, familja më thote kur mosha keq, ka me të vra Zot, jelle kom pa kriju një percepcion të Zotit që do më vra, por kom fillu me lezu shkrimin shajt, një dorë e fuqishme, një dashni e fuqishme ma ka presh shpirtin, më ka dryshu jeta në shpinë teme të lezu shkrimin shajt, këtë dashni kom da me shpërnda me tjertë, këtë dashni kom da me shpërnda veçënarisht me popullin tim, problemi i tëse dhe problemi i gjuhës, do me tha, rritën Malësi, pa një ditë shkollë Shqipe, aratis në Perendim, por Zoti kite vunë këtë dashni me nda fjallën e gëzushme me tjertë. Atër kom nis me hinë në YouTube në atë kohë, që me kërkua për Jezusin,
Aty gjesha vetëm hoxhallar që thoshin Jezusi musliman. Po unë tash ka arsyeja kom tha si mundet Jezusi me kje musliman kur Kush e thoshte këtë? krishterimi shumë hoxhallar, gati të gjithë hoxhallarët e thonë Jezusi, Isa a.s. thonë o musliman. Unë atër në ka arsyeja kom tha paj, krishterizmi ka nisën shekullin 1, Islami ka nisën shekullin 7. Këtu ka nisë, të me tha, kom kërkua një arsye pse. Atër në thoshin të gjithë që lindim musliman. Po më nosha kjo s'ka arsye. Unë pej kësaj, thoma diçka, që mos me gjyku këta njerëz ma mirë të thedhohëm në fejnë islame. Edhe kom fillua me studiu Kuranin, vetëm për nevojat e mia, se kom pa një mendim tjetër, vetëm që me ditë pse mundeni me tha. Aty në Kuran gjej që një vend thot që Muhamedi jo muslimani i parë, në tjetrin thot Musa, në tjetrin Ibrahimi. Por ka arsye nëse Muhamedi thot muslimani i parë, si pas historiet, kjo e vërtet. Unë atër në këtë dashni që e kish për Jezu Krishtin, që ma ndryshoj jetën, më zjeri pej territ, më prunin dritë, më lagzim të malë, unë deshta me shpënda me popullin tem vetëm këta. E kom fillua një kanal në YouTube, DTCD, Dëshmitarët e Krishtit Zot, e kom fillu vetëm me folj për Jezusin, me ban replika për ateista, është me arsyeshme, se që ekziston një inteligencë, një Zot, apo me besua se gjithë ka në kryuan nga argjan. I kom ban këto për një 2 vjetë, po në gjdo video që vesha, që postosha, fuqin, mu i qua islamista, nuk kom qef me i thirë musliman, e më shashin me nan, me bab, me fe, Jezusin, ju alluroni 3 zota, Jezusi ka ke musliman, Biblia thot se folj për Muhamedin, tonnat pasakta. Unë joj 2 vjetë kom duru, një dit jam lut, edhe i kom e lektu në fakt, i kom relikve të martirve shqiptar, jam lut me ban një program si replik, e kom tham, po qka po më ljupet kjo pun, unë jam njeri me thmije, me familje, kush po merret me këto, por kur jam lut e kom përjetua një forcë, gjaku i martirve shqiptar që ka tha, dikush duhet me ban. Edhe me ban ndryshe, se ka shumë njerëz që dalin për atë forma, folin për islamin politik, po unë menoj nuk ja gjejnë thelbin kua problemi. Thone problemi o hoxhallari, problemi është një organizat, unë i kom gjithë të gjithë probleme që i kanë hoxhallarët e të gjithë probleme që i kanë organizatat e ndryshme, se në fakt burimin e kanë në Kuran e në hadith, e kështu ka fillua iniciativa ime nga fyrjet e sharjet. Unë ju kom tha janë 2 lloj njerëzish. Një lloj njeri që keme fyë, keme tha kome të prejnë qaf, kome të vra, e këto që ka mu tërhjek, ka mu shdyk. Ashtë edhe personi i dytë, që janë malsori, që në kërcnime, ti nep ma shumë fuqi. Që do me tha ka arë koha që ju kom tha diçka, kërcnoni sa të doni, mundeni më mvra, lirin e fjaljes s'kini më marë, se 500 vjetës në ka në ljua Turku, 200 vjetës në ka në ljua Shkjau, s'kini më në ljua, që si me tha, unë jam produkt i kërcnimeve, që nuk më kanë ba mu tërhjek, si që tërhjekën shumë njerëz, më kanë ba me pale ma shumë fuqi, se unë e besoj me këtë vepër, se kom e një mua popullin tim, edhe shumë një lajmëruatri, shqiptar që më kanë tha, të faljenderoj për veprën tante se më ke zirë nga terri e më ke prun drejt. Zoti Perkaj, ju një marrë dhe merë janë me studimin e kësaj fushë, thoni jeni përfshirë aktivisht me krishterimin dhe me islamin. Keni dalë me teza interesante se si erdhi krishterimit të shqiptarët me predikim, apo jo, dhe si erdhi islamit të shqiptarët me pushtim, apo me konvertime të detyrueshme. Ma zbërthe pak këtë tezë tuaj. Në fakta, mas disa vjeç, kur jam thelluar krishterizëm, kom studiua teologji, kom shku në seminar, e kom pa një klas për shkrimet e Shën Palit. Aty profesori Amerikan që kishte dhënë 30 vjet mësim mbi Shën Palin, më pyeti mua, e ti djalë tha pej ka je? Unë i thom, unë jam pej Romagve 15-19. Ai më thot, unë apsim tash 30 vjet bi Romag 15-19. Çka është të Romag 15-19? Unë i thom, nga Jeruzalemi në Iliri predikova fjalën e shëlbimit.
Do me tha, Ilirikumi është i përmendun në shkrimin shenjtë të Letra e Romakëve, kapitulli 15, vargu 19. Që tash dua me shpjegu pak. Shkrimi shenjtë ka kronologji. Kronologjia kjo. Shën Pali nga Jeruzalemi fillon misionin e tij në Azinë e vogël, që është sot Turqia. Kur kalon në Evropë e fton një Maqedoni ri, gati si Angel, kyte shqiptar i thot hajde na predikollë në Evropë. Shën Pali atë na vazhdon e predikon në Korinth, e në Athinë, e në vende tjera, por para se ka arritë në Romë, ndojherë, e kishte dëshirën me shku me predikuar Romë. E laja ja u dërgoj letrën Romakëve, thot, kam dëshirë, thot, me ardh, me ju folë, thot, edhe juve. Por, thot, i kam do gjana me i krye para se të vi. Por ju thot, nga Jeruzalemi e rreth e rotull Ilirikumit, thot, unë kom predikua fjalën e shëlbimit. E pse Dhe gjotash me kronologji. Perkaj, pse je i bindur në këtë? Si arrite me besu në këtë? Se kjo mundet mu provua me histori, mundet mu provua me shumë mënyra. Do me tha, e në është e shkruar me Biblia bjen në libër historik. Nëse studiuos, Biblia nuk ka vetëm libër fetar, mundesh me gjetë edhe gjana shumë të vërteta historie. Do me tha, edhe nga historia kjo provohet, por ma Shën Pali që ka preguar në Ilirikum, na kem vërtetime që shqiptarët, para se ka arrit Shën Pali në Romë, se Roma le ka ke pagane, shqiptarët janë konvertua, janë bënë krishterë, për shembull e kem vetë Romakët e kanë vra Shën Arshin. E kem në Dardani Ljaurin, e Fjorin. Këto janë gjana historike që çdo historian i din. Shqiptarët predikuan krishterimin para Romës tu. Në Romë ka prediku dikush tjetër, por Shën Pali s'ka pa arrit në Romë. Shën Pali bëhet figura e madhe të cilit i shfaqet vetë Jezu Krishti, kyte kundërshtari i krishterimit. I shfaqet Jezu Krishti e këtij i jepet misioni me shkua ndër pagan. Fjala pagan do me tha kombet. Këtij i jepet misioni e ky arrit në vendet tona, thot, rreth e rotull Ilirikumit kom predikua. Nxënësi i tina, Timoteu ka thot, jam e Titi, thot, jem në Dalmaci. Do me tha, tokat shqiptare, Arberia bëhet, do me tha, toka e pjell për krishtarizmin, toka e mirë, ku fjalja e Zotit ka arrit e ta e kanë pranu me zemër. Në Romë, krishtarizmi ka nismu për hap, po Shën Pali nuk kite arrit edhe në Romë. Në Romë, krishtarizmi ka kja sekt që janë prosekutu derme ediktin e Emilianit. Dërsa, Romakët kanë prosekutua Ilirët. Perkaj, po përpiqesh të thuash që edhe kur ishte perandoria romake këtu, kishte gjetur mjedis ku krishterimi, predikimi në krishterim ishte prezent? Po edhe na prosekutoshin, është fakt i vërtet që çdo historian shqiptar e din që Shën Arshin e kanë vrarë Romakët se s'ka me mohua besimin në Jezu Krishtin. Do me tha, edhe prapë si që përmeta në Dardani, ke Fjorin e Ljaurin, kem shumë shejtën që janë kënë konqiljat e parë shqiptar, na shqiptarët jem kënë shumë aktiv në jetën e krishterë, që do me tha, predikimin toka tona karë me fjallën e ungjil, do me tha fjallja e gëzushme. Fjallja e gëzushme ka në toka tona, jo me lun nga Romakët, se Romakët na kanë kundërshtu e kanë kundërshtu fjallën e gëzushme. Ka në zemrat e njerëzve, krishterizmi është e prano fjallën o jo, nuk ka pa një luft, nuk ka pa një lun. Ka kanë luna kundra nesh pe i Romakëve që janë tjenë kundra fjallës Jezusit. Gjergj Kastrioti është një prej referencave të mëdha për kombin shqiptar, për betejat heroike, për vizionin e madh që kishte për ta ruajtur identitetin shqiptar nga një kërcënim sistematik i kohës nga perandoria osmane. Në vështrimin tuaj, si shihet Gjergj Kastrioti, sepse disa predikues dhe nuk e shohin të tillë në Kosovë. Predikues islam. Gjergj Kastriotin i kem dy palë që kundërshtojnë identitetin e të vërtet Gjergj Kastriotit. Kjo që ka me tha unë belja s'ka mu pëlqy shumë njerëzve, por unë dëshiroj me folë të vërtetën.
e kem kampin islam që thone ai ka vra vllazën shqiptar, ai ka luftua kundra tralltarëve. Vetë një piti Hamza, o bon kundërshtari ti, e Gjergj Kastrioti ka luftua kundra ti. E dyta, kemë edhe kampin enverist, do me tha kur ka komunizmi, janë munua Gjergj Kastriotin me nda nga identiteti krishter. Ata kanë tha Gjergj Kastrioti vetëm ka luftu për vendin e vetë. Por kjo nuk është e vërtet. Në atë llanunat më të mëdha që ka kemë për Gjergj Kastriotin vinen nga Barleti. E Barleti thot që Gjergj Kastrioti, kje i krishteri për kushtum, që ja i ka luftua për komb, edhe ka luftua edhe për Jezu Krishtin, se në atë kohë shqiptarët kanë ketë krishterë që janë munua me ruaj identitetin e vetë, shqiptare krishten nga otomant, nga turku. Që në Barletin gjejme që Gjergj Kastrioti ka kërkua lutjet nga kisha, do me tha i ka bekua ushtarët e vetë, sekretari ti Pal Angeli ka sekretar, do me tha prift katolik, do me tha këtu janë këta dy kampe. Bet Roma, në atë kohë i thot Gjergj Kastriotit janë titullin papa, titull që janë vetëm Shen Luisi, Franz, dhe rater, edhe pas atyt janë edhe Jan Sobieski të Polonis, atleta i Krishtit, që Gjergj Kastrioti ka luftua për tokën e vetë, ka luftua për fenë e vetë. Kur ka arkoha, ka luftua edhe kundrat krishterëve që të cilët janë ke miq me turkun. Për shembull, Gjergj Kastrioti ka luftua kundra Venecijës, sepse në atë kohë Venecia kite bon aliat me turkun. Që Gjergj Kastrioti, heroi jo vetëm i një vendit lokal, është heroi i krejt Evropës, e unë kur kom studiua jetën e tina, unë jam bale ma krenar, që jam shqiptar, që jam biri i Gjergj Kastriotit. Këta që duen me unë, për unë Gjergj Kastriotin, këta, thote nane eme, me pështy nalt, bje pështy man ftyr. Këta hoxalar, që duen me për unë Gjergj Kastriotin, aty nuk thet pështy man ftyr, se ti e ty me për unë herojnë matë malë që ka pa shqiptarizmi, por edhe një matë mlej që ka pa Evropa. Kërë heroj unë, Gjergj Kastrioti ishte referencë për krye ngritjen tonë në të gjitha fazat, që prej perandorisë osmane këtej, edhe në luftën e fundit të UÇK-s. Zoti Perkaj, kryeheroi Gjergj Kastrioti ishte referencë e trimërisë, e mos nënshtrimit, e përpjekjes për liri, për ta ruajtur identitetin. Më thuaj si ndikoi kryengritja Kastriotit në esencë për ta ruajtur edhe këtë civilizim të kontinentit evropian nga orvatja e perandorisë osmane për të shtrirë islamin në Evropë. Na çka dimna nga librat historike, edhe prap po kthem te ky titull, atleta i Krishtit, nuk ka një titull që ne pedikujna vetëm se je mik me ta. Ky titull i veçantë që ja dha Gjergj Kastriotit, për 25 vjet, ai ju ka prish planet perandorisë otomane. Sultanin atë kohë thote, dua që Kuwait, kanë me hangër ushqim në Vatikan. Kam në sunimi të me marrë Vienën, me marrë Vatikanin. Gjergj Kastrioti për 25 vjet ju prish planet, jo kuna do pësua perandoria romake, por kuna t'janë kulmin e tyre. Do me tha, ky ju prish planet që pa Gjergj Kastriotin nuk e di a ki egzistua Evropa që kem, e a ki egzistua civilizimi që kem sot, i cilin e dime se shtetet e krishtera kanë arrit civilizimin, kem Evropën që kem pa që me shekuj ka ec para tjerve, cilët kanë dërtua civilizimin në Amerikë e në vende tjera që ky e ka një merit shumë të male, e bota janë ep këtë merit. Kom takua le Amerikan, e studius tjerë, që kanë shkrua libra për Gjergj Kastriotin, kom bale program me Amerikanin, e i kom tha, pse t'ka interesu Gjergj Kastrioti? Tha, kom shku në Evropë, kur kom dëgju, tha, për këtë figur, kom tha, kjo figur duhet me kja njoftu në krejt botën. Unë thomë, si shqiptar, të ishim kja një komësi tjetër, na? Ishte kja filmi maj mirë se që filmi Trojes, apo i gjdo heroi tjetër, janë edo filma si King Arthur, mreti Arthur që s'ka egzistu, si me tha,
për Gjergj Kastriotit e kja filmi maj mirë, por na jem fatkeqësia vetë vetës, na sot kem xhallar që thone, ajo është serb, ajo nipi serbit, kem kampi tjetër, serb thone është joni, meno, armiku thot është joni, greku thot është joni, te gjithë duan Gjergj Kastriotin, xhallarët thone nuk është joni se duam. Kjo për mua nuk ka arsye, kjo një trishtim e një limje në zemrën teme. Islami erdhi me përkushtim dhe konvertime të detyrueshme sipas jush? Po kjo di krejt historia, këta e din me lexua vetë Kuranin, këta dihet. Do me tha janë shumë ajete. Këtu tash ndallohem shumë nga njerëzit tjerë që ndoshta ke bën intervistë me ta, apo dhe njerëzit që dalin në televizion. Këta thone ky hoxhallar është radikal. ISIS është radikal, Boko Haram radikal, El Nusra radikal, po Hamas radikal. Po unë ju thon njerëzve, po ku radikalizohen? Çka i bën këta njerëz me u radikalizu? E kem surën 8:12, që thot, preni në qafë ata që nuk besojnë në Allahun. E kem surën 9:29, që thot, luftoni njerëzit e librit, kanë krishterët e qifut, po thot, luftoni edhe ata që nuk e ndalojnë çka Allahu e ka ndalua. Kjo do me tha edhe luft muslimani kundra muslimanit. Se thot, luftoni ata që se ndalojnë, ata që ka ndalua Allahu. Sura 9, 111, kjarë tregon që thot, luftoni në rrugën e Allahut, vritën levrasin, këta për mua që ka shojnë për ditën televizione, vritën levrasin. Perkaj, të gjitha aludimet në reagimet publike që ke, në komentimet publike, flet që Islami nuk ka fe e paqes. Pse mendon me vendosmëri që nuk është fe e paqes Islami? Po kjo është shumë e qartë. Me lexu Kuranin, me studia i historinë islame, nuk ka pa kur paqe. Në fakt, unë jam befasua, dalin disa hoxhallar në media islame e thone Islam do me tha paqe. Nuk ka vërtet. Islam do me tha në nështrim. Këta e din çdo studiues. Normal sa i del hoxha tjetër e demantoni, thot jo, Islami do me tha në nështrim. Nga zanafillja e Islamit, shpata kur nuk ka në ljua. Do me tha, i kema jetet kuranore që thone me luftua, jo besimtart, hipokrit, me i batet gjitha këto. Por, shiko jetën e Muhamedit. Muhamedit e që ka për shpatet, ai nuk ka pas sukses me predikim. Ai ka ik nga Meka, se kanë prenua, i kanë thak puqafe, nuk jeti profet, se nuk je pe i linjeve profetve, aske profetsi, aske mrekulli. Ka ik në Medin. Nga Medina që ka bon ai, dere se ka arrit ushtrin. Ai ka plaçkit karavane, këta te i bini shaku. Do me tha, këto janë referime islamike, nuk i krijoju këto. Çdo studiues i islamit i di këto. Për sa vjet, kur kanë ardhur Mekasit, populli ti, që meno, mu më thone, nojherna, islamistat thone ti e tralltar. Unë thom tralltar, pa i vetë Muhamedi ka tralltua popullin e vetë, fisin e vetë kuresht. Kur ata kanë ardhur me karavane, ky ka sulmua, ju ka marr, i ka plaçkit. Si po gjenë këto përfundime? Këto janë në librat islame. Mundesh me lexuat e Ibn Shaku, mundet mu lexuat e Al-Kurtubi. Al-Kurtubi ka tafsiret e veta që fol për privilegjet e Muhamedit. Nga plaçka, thot, Al-Kurtubi, këta edin çdo studiues. Nga plaçka që mershin, thot, Muhamedit i përkit të 20% e plaçkes. Ta shtimeno, nese do me formua një ushtri, njekësit e tu. Si është me mira mënyrë, më u tha. Hej, po plaçkisim, po pushtojmë, kini me marë plaçkën, e pas aty të vine këto tjetra premtimet, që nëse vdeknin rrugën e Allahut, kini me pa spaktit thot 72 virgjër, do me tha gra e virgjër në xhenet. Tash menoj e ti një adoleshent, në atë kohë, apo lësot, që janë dhe shprum në jetë, e ti thua, në xhenet, keme i pas spaktit 72 virgjnesha, aj normal se bon që ka thot sura nat 111, vrajnë e vritën e rrugën e Allahut. Nga jo kohë, Muhamedi, pas aty fiton ushtri, merë pushtet. Atë në thot, aj që mohon fejnë islame, është e Buhariu, është e muslimi, thot vriteni. Këta janë hadithet e vërteta, ju thone hadithet sahi. Unë kur ju thom njerëzve se shkrua këto,
musliman të meron, thonë, ti re, po unë ju jap me referime, në gjdo video i vej referimet që të lexojnë. Çka nol? Mazdekje Muhamedit. Me këtë po konkludoni që duke studiuar dhe Jezusin, veprën e tij, Jezusin dy fet keni thënë shpesh që është pa mëkate, ndërkohë për profetin Muhammed thoni që është i justifikuar për amoralitet. Pse të lutem? Po, për shembull, Jezusi janë figura më e lartë edhe në Islam, që kjo është shumë interesant. I vetmi njeri pa mëkat në Kur'an është Jezusi. I thot në surën 19, thot i lurum një djalë Zakian. Fjala Zakian është shenjt pa mëkat. Vetë Muhamedi ka tha, çdo njeri që lind e prek shejtani, për ata se i kanë tha, pse kja fëmia kur lind? Ka tha se çdo fëmijë që lind e prek shejtani përveç Jezusin e nonën e tij Meriemën. Do me thallë, nona e Jezusit Meriema e lartësuar në Islam, është sura që është në emrin e saj, e vetmja grua që përmendet me emën në Kur'an është Meriemja, nona e Jezusit. Jezusi përmendet shumë më shumë në Kur'an se Muhamedi. Muhamedi përmendet vetëm si të kaluame 3-4 herë. Jezusi gati 30 herë e le jepet tregimi i jetës tina. Si ka lind, si ka nonën e shenjt e të këto gjëra. Flet për poshtrimin e gruas në atë periudhë nga ona ti, për Muhamedin, për lloj gjëra që e ndërtojnë rrëfimin se ai nuk ishte imoral. Si të besoj njerëz çfarë po thua, zoti Prenkaj? Shqiptarëve jo bojnë këtë pyetje. Ju thom drejt për drejt. Çka menoni thom ti për një njeri, a njeri moralshëm, a kishe me quj profet, një njeri që marton një vajzë 6 vjeç, e ban marrëdhënie me ton moshën 54 vjeç, kur ai ka qenë 54 vjeç. Ata thonë, natyrisht shqiptari thot, jo, ajo njeri pa moralshëm. Mirë, thom. Çka kishe me ban ti, thom, që baba yt me ta marr gruan tënde. Thot, ai sa njeri, ajo njeri i keq, mirë. Mirë, thom, ju vllazën në Kosovë, ju thom. A ka gjë me ullt, se thom, si serbi që ka përllunua gjatë luftën në Kosovë. Thone, te na kjoft halal, thone, vdekja. Përllunimi është merë. Jo, thone, është pe djallit. Okej, ju thom, mirë. A di, thom, se ka ba Muhamedi të gjithë këto vepra? Jo, nuk e mujshme, thot. Është në hadithe sahih. Veta Isha thot, Isha në moshën 6 vjet me ka martua profeti. Kjo gati si fejes. Në moshën 9 vjet thot, ka bon marrëdhënie me mua. Është te Buhariu, te Muslimi, te Abu Davudi. Muhamedi ka adaptu një djalë, i cili ka qenë shërptori i gruas ti Hatixhes. E ka për emrin Zeid, e kanë quaj Zeid ibn Muhammed. Në Mekë kanë quaj Zeidi djali i Muhamedit. Muhamedi e marton Zeidin me vajzën e hallës vet. Muhamedi këtë vajzën e hallës, Zeynep bin Gjash, e i thot djalis vet të adaptuam, ja martoju me ta. Këta dy martohen, djali adaptuam me vajzën e hallës Muhamedit. Mas një kohë, Muhamedi shkon me vizitu djalin e vet. Zeynepja ishte thone femna me bukur në Arabinë atë kohë. Ajo nuk i të veshun krejt, nuk i të mbuljume, Muhamedi t'i ljeviz zemra kur është e ashtu. Zeidi shkon të Muhamedi se ka tha gruaja ti, që ka arë baba yt, po ka fol diçka kështu. Në nëzan. Zeidi shkon i thot babës vet, a do me marë gruan teme? Ky i thot jo, por Allahu azevërgjall, meno Allahu, vjene i thot, mos e naljo qka t'kem naljuan aty, e Muhamedi e merë Zeynepin, rene e vet, vajzën e hallës vet, e merë për grua. Tash Zeidi, i biri i ti adaptum, nga jo kohë, onda me e thirë Zeynepin, ish gruan e vet, o nona e besimtarve. Se gjdo musliman duhet me thirë, gjdo gruat Muhamedit, nona e besimtarve, Muhamedi ka pa 11, 13 gra, kokubina, nuk ka pa limit. Jezusi thot, një burë, një grua. Çka flet kjo për ju? Kjo fol 2 gjana pikës parit. Mashtrimi maj malë banë që Muhamedi thot në atë kohë,
se ton kjo ka ndollë që me unalua adoptimi. Por adoptimi në botën perëndore një gjë bukur, një fëmijë që se ka babën jetim, me i tha dikuj babë non, për shembull në Amerikën, shtetet perëndore, me ligj unë nuk mundi me marrë një fëmijë me adaptu, nëse nuk e pranoj si djalin tem, edhe mjallon krejt trashëgimin si që kanë fëmijë tjerë. Kjo për mua, do në me tha, që kësë mundet me kje, me bani shqiptar këta, me pa ban malsori, këtë vepër, me marë, rejën e vetë, e gruën e djalis adaptuam, na e kishim vra me gur, me kanun e kishim përjashtua pe fisit, e si na me tha, kjo njeriu i moralshëm që duhet me një krejt bota. Interesante, teza interesante, interpretimi interesante, replika po ashtu interesante me gjithë përballjen që ke me një numër të madh të klerikëve që e ligjerojnë islamin si fe natyrisht sipas tyre të paqes, që predikon paqen, por cila është gjendja sot në mjedisin shqiptar? Cili është mjedisi kulturor shqiptar? Si e shihni prezencën e këtyre ligjerimeve të hoxhallarëve sot në mjedisin shqiptar? Sot i kem disa kampen popullin shqiptar. Po? Unë kur kom fillua, prap kthehem në fillim, kur kom fillua me ba video, me fol, unë kom ba për një lloj shqiptarsh. Unë kom tha, du me fol me referime, jo nga mendja eme, jo me dal me ba video me tha, ka fol, ka tha Muhamedi. Do të lexojnë nga Kurane, do të lexojnë nga hadithet, do të baj për rinir shqiptare që janë të edikuam. Kjo kam pini. Si është gjendja e rinis sipas jush sot? Gjendja e rinis sot, i kem do që janë të edukuam, që e përdorin trunin, që më kanë kërcnua mua, më kanë tha, janë kja betua, kanë palon fjallën, që kanë më mbra, ma shumë bjesedave me mua, ma shumë video të mi që kanë shiku, më kanë thirë, më kanë tha, vlat, kërkoj falje, jam bind se që ka ke, tha ti janë vërtet, ata kanë marë Kuranin, e kanë nisë me tha, okej, je ky po thot, sura 8:12, që më në prejnë qaf. Okej, Kurani thot me ragrat, sura 4:34, ajo je edukum, ajo merë librin e merë Kuranin, e flet, thot po, sura 4:34, thot me ragrat. Okej, kjo kampini. O kampi 2, që jetojnë me emocione. Këta janë rinia që jetojnë me emocione, menojnë se me mohu islamin, se islami nuk ka vetëm fe. Islami o sistem politik. Pse? Islami, se mrena islamit, i ke shkollat islame që janë sheriati që thohet. Sheriati nuk ka vetëm u marrë me fejnë tande. Merret me çdo pjesë të jetës tande. Në sheriat, për shembull, sipas fjalëve e Muhamedit, me mohua islamin duhet me të vra. Unë si musliman me mohua islamin duhet me vra me sheriat. Do me tha, kjo nuk ka ma fe, se fe janë dashni. Në Kosovë ka klerik dhe vetë nga kreu i Bashkisë Islame që kanë kërkuar të vendoset shariatin në Kosovë. Si e shihni ju? Me vendos shariatin në Kosovë ti merre një shembull, Irani me vita 60-70 ka si shtetet e Evropës, janë kjetë lirë, kanë studiua, unë i kom takua për botë, i kom takua në universitete, njerëzit e menshëm që kanë dalë, kanë studiua. Ka ardhë Anatola Komeni, këta janë shiaj, që ato e prisin së shëllbuës, që ku Irani sot, i vrajnë e femnat për rrungë, i burgosin njerëzit për lirin e fjaljes. Me kjerë shëriatin në Kosovë, falju me popullin shqiptar. Do me tha, në shëriat, i krishteri, që janë Gjakova, për në stubulla diku, a i duhet me kjatër kategori e dytë njerëzore. Për shembull, sura Nati 111, për ata, kur ka ardhur turku, pse janë gjallë shqiptarët janë konvertua? Se turkut ka leju aty me jetua, si kategori e dytë njerëzore, por, onda me pagua gjizjen. Gjizja nuk ka taks e përgjithshme, që e pago krejt Kosova. Tatime taksën e pago krejt Kosova. Gjizja ka kjem vetëm për jo muslimanet. E atë që kjem, e shtrejt që me pagu njerëzit që kanë tha diçka, piks parit në Kosova, po në vendet tjere janë ban jaraman. Kanë tha në publik, po shfaqëm si musliman, pe folji shahadetin, la ilaha illallah Muhammed Rasulallah, edhe jam në rregull, s'kam nevojë më me pagua zakatin. Por, atë në shumë familje të krishtere, ka një thmiz vetë ja ka emnin musliman. Kem për shembull
familje krishtene që kanë një djalë ka emnin Ali, apo Mustaf. E më ka interesu kjo, pse të krishten që mu dukt para muslimanve që jem si musliman. Ka nëllë ljaraman së oda me pagua zakatin. Që marë shëriatin Kosovë, falju me traditën tonë. Se ne islam. Po. Urno. Ka mendime publike aktive në Kosovë nga profesor ndryshëm, disa profesore, klerik fetar që thonë që Perandoria Osmane, prezenca saj në mjediset shqiptare e ka mbrojt identitetin shqiptar. Është e vërtet si pas jush apo jo? Po kja budalajku maj malë që muj me dëgju njeri. Si ka arru identitetin shqiptar? U po jo bëj shikusve këtë pytje. Sa shkolla Shqip kempa gjatë kohës pushtimit? Sa libra Shqip janë shkrua? Pse vetëm të krishterë, të priftat katolik i majtën do shkrime historike? Pse luftuan ata për alfabetin latin? Do me thatë, parin shkrim që kem, unë ju thë muslimanve, nëse je patriot, Pal Angjuli, shkrimin e parë që ka shkrua Pal Angjuli në vitin 1462, është unë po të pagzoj në mëntatit të të birit të shpirtit shajt, po nëse kjo e pari shkrim që e kem rujt, kjo është amanet që të pagzohemi. Qyre, pas me kisha Lapushnikut, këtu po kthejnë shumë patriota, historian e njerëz që të vërtet janë të edukum, që me i tha dikuj se Turku ka ruaj identitetin tonë shqiptar. Si e ka ruaj? Shiko, këta është teza eme, këta se folë kush. Serbi, ku në gjendë Serbi? Serbi në gjendë mes Kroacis, afër Austro-Ugaris, këte o kja Shqipnia, për kryot Adriatikut o kja Italia. Na thonë me moskitar Turku në ki hongër Serbi. Unë mesoj dryshe, mos në ki pushtu Turku, e Serbi bëhet aliat me Turku, ne Edin Brankovici sa bëhet aliat me Turkun, ne kishim qkrin Serbin, sepse Austro-Ungaria në ka ruaj identitetin tonë shumë, e ka mbrua shqiptarin, e ka përkra Gjergj Kastriotin, ka përkra pas aty Gjergj Fishtën, e prifta shqiptar. Pse nuk u pushtua Kroacia, Slovenia pej Turkut, se rujti Austro-Hungaria, që në faktë ndryshe, mos na ki pushtu Turku, e mos na ki lëndua, na kishim qkri Serbin, nuk kite egzistu Serbia, se si kite egzistua Serbia, në gjo, unë kom ba programin të shvon, që del Ljubomir Petrović, historiani Serb, vet kjar delje lë thot, mos kite ar Turku, e thot Petrović, historiani Serb, na kite qkri katolicizmi, se e përdor logikën, ndërsa na thome, mos kite ar Turku na ki qkri Serbi. E cilja me arsyeshme, po ljajmë këta që po na dëgjojnë, ta arsyrtojnë me trunin e tyne, si kite muj Serbi, më na qkrine, ku na ishim tja super fuqi. Ele pika e mrame, kur në ljargua Turku, pse undan trojet shqiptare, që kanë tha nuk e duëm një shtet islamik në Evropë, se tash 500 vjetë ne kanë prunder këtu, po ndajmë. Atër në Malësia ku jem na, kemet vlau në Shqipni, vlau në Malënzi. Kështu ka nëllë Sanxhaku vende tjera, kështu Pljave Gusi, kështu atje Presheva, e na i kanë marë vende tona për shkak se janë gi me Turkun. Kush garantoj mbjetesën e shqiptarve? Kanuni i Lek Dugaxhinit është një platformë edhe sot, thuaj se që respektohet, që zbatohet, me gjithse jem në ambjente krejtësisht të tjera, por a është kanuni Lek Dugaxhinit, ajo platform, kjo mënyrë, kjo lloj kushtetute nëse më ta them që ruajti shqiptarët nga ekspozimi ndaj feve, edhe ndaj islamit, po se po. Tash e kem Hoxha Fatmir Latifin që thot, kanuni i Lek Dreqit, ata duhet me djeg, me ljargu nga mendja njerëzve. Unë ja kom ba një replik në atë video. Unë kom tha, kanuni i Lek Dugaxhinit, që i thot kylt kanuni i Lek Dreqit, është shumë maj advancum në moral se Kurani,
sepse Kurani, sura 4:34, lexoje ti ma vonë, lutëm, thot me rah gratë. Kurani thot që mundet musliman me pa deri 4 gra. Kurani ja lajon Muhamedit me pa sa don gra. Çka thot kanuni? Në gjuhën moderne, kanuni gruan e ngrit e qua ministër i punëve të mbrenshme. Thot gruaj me pavra, për shembull, me pavra. Unë jam pe fshatit Juhar, me pavra një grua, krejt fshati imi të denua, më ki vra fshatarët e mi. Kurse në Islam, gruaja o vra. Do me tha, Muhamedi urnon më vra një grua që kite shkrua poezi kudra ti. Do me tha, atëherna, kanuni është shumë më ngritun. Për atë kohë, kanuni ka një konstitut shumë e nevojshme për popullin ton, e besoj është një ligj, që sot kem ligje më të mira, por në atë kohë e ka mbrua shqiptarin, e ka mbrua njerëzit, që për ata e kanë pakthye, do me tha, si me tha ligj, sy për sy, lëm për lëm. Pse? Nuk ka pa burgater, nuk ka pa polici, por ta ka ruaj moralin, se nëse ti ke vra dikon familjen teme, atërna je drill se kanë me të vra dikon familjen tënde, e për ata janë ruaj që mu vra ma pak e mos me i ra kujnë e qaf. Pse mendoni që prezente është ka shumë ndikimi i fesë në mjediset shqiptare, veçanërisht në Kosovë, në Maqedoni të Veriut, në Lugin Prëshevës, e me pak në Shqipëri? Kjo është gati një fenomen i mas luftës Kosovës. Unë po ju thom dëgjuesve qartë. Unë i dua shumë muslimant. E di se njerëzit kanë me tha kyre, si do muslimant e folë kudra Muhamedit. Se unë di me nda muslimanin shqiptar që kom vlla me gjak, di me nda bejpsimit Muhamedit që nuk na përket ne. Tash, mas luftet në Kosovë, prapë si tha që lë për jetën teme, njeriu dëshiron një identitet, njeriu pa besim në Zotin, ai nuk din pse jeton, pse o gjallë, ku përfundon. Shën Francesku Jazisit ka pa tha, 3 pyetjet më të rëndësishme në jetë janë, kush jam, pejka komar e ku do të përfundoj. Njerëzit kërkojnë e diç, dun Zotin, por unë më të mirë shoka jam rriti kom pa musliman. Unë kom ba një debat, miqësore me Hoxh Drilon Gashën, që njeri respektshëm, shumë i mirë, në fakt për ata që e përdor trunin e kanë larguar nga puna Bashkësia Islame. Ky fenomen s'ka ekzistu der luftën Kosovë. Unë kom nej me musliman, më të mirë shok, kem hagër, kem pi, kem qesh, kem ljoz. Ka nisë atër, kanë tha vetë musliman, s'di janë shtë vërtet. Shtetet arabike me pagu njerëzit, me vesh pantalonet e shkurta, me vu burkat. Unë nuk jam kudra shamijet, që thone, pysi njerëzit, më thone aje kudra shamijet. Shamine ka bajnon e eme. Këto që ka janë burka e kjo, këto janë element me islamizu popullin e me largu traditën shqiptare që, kur të vine pe shteteve, arabike me tha, po këta tek janë sina. Burka dikur në kone Muhamedit ka pa kuptim se kanë jetua në ranë, ku ka fry era ranën në sy, e i kanë bulju syt. Po jo sot në plazh, jo sot në shnin, jo sot në Velipoj, jo sot në Sarand. Shkon plazh e femnat burri knaqet, femna si sklave me syt e buljum në det. Që, ky radikalizëm që ka nis me nol, ka nis mas lufte Kosove, ka janë shti shumë lek, shumë para, kanë fut shtete tjera, prap po thome tjetra gjë është se njeriu dëshiron Zotin, por Zoti i Islamit, ky Allahu, ky nuk ka Zoti dashnis, nuk ka në Kur'an që thot një vend që Zoti don njerëzimin, ma shumë ka negative që thot Zoti nuk don jo besimtarin, Zoti se do këta, Zoti se do ato. Dërsa Biblia, të Gjoni të letra Gjonit, kapitulli 4, vargu 8, Zoti jo dashni, vet esenca e ti jo dashni, që ku dashnia nuk mundet me pallun, nuk mundesh ti me vra, një musliman se ka mohua fen islame. Ja, pse insistoni që Kurani ndalon miqësinë me të krishterë me hebrej?
Edhe si manifestohet kjo, si po e shet që po shprehet, po reflektohet, po them në aktualitetin e sotëm shqiptar, ku do që jetojnë shqiptarët. Tash ma ke bani pyetje shumë bukur. Unë munohem se i dua muslimant me i shpetu nga kyter. Në jetën teme, shikoni me mia klipe që janet shpëndam në rrjetet sociale, si në YouTube, si në TikTok, si në Facebook, kur nuk e kom shani shqiptar. Të parën herë që të shaj unë shqiptar, se nëna e ti jo motër shqiptare, do me tha unë shaj motrën teme, unë në ljoj misionin tem. Ele nuk shfaqe mon publik. Kurse kom shani njeri, mu më thone se më për Charles. Unë ju thom, a di kush për Charles? Allahu. Nuk është këto sa më bindjeme. Hape Kuranin. Sura 5, 51. A di qka thot? O ju që besuat, mos zeni miq, as jehudit, as të krishterët. Ata janë miq me njëri tjetrin, e ai që i zë miq ata, ai është armiku i Allahut. Të ju lutëm ju që po dëgjoni, hapni Kurana tuj e lexoni. Sura 98, kapitulli 6, thot, ma të ndytit nga krejt krijesa janë njerëzit e librit, këta janë që futlet krishterët. Unë i kom thani një vllaut musliman, qka është me ndyta krijes? A i tha, deri. Okej, hajte hapim Kuranin, kem hap Kuranin, sura 98:6, qka thot kush janë më të ndytat nga krijesa që i futet krishterët? Tash, tregom ti mua, nëse jeti muslimani devotshëm. Si është e mundur, Perkaj, pse të lejohet kjo frym, kjo klim midis shqiptarëve, pavarësisht besimeve që kanë. Nuk ka ekzistuar asnjëherë kjo polemik, ky lloj polarizimi, nëse mund ta them. Se shqiptarët dikur nuk kanë lexuar. Pse të lejohet të përbërësohet kjo klim me polemika, e tensioneve që mund ta injektojnë disa, sepse kemi probleme më të mëdha se sa çështën e fesë, besimeve. A di si thonë të na kajherna, sepse dikuj thonë besimet nuk kanë qenë problem asnjëherë për shqiptarët që ti mbjetojnë pushtimeve, sundimeve, kanë ruajtur identitetin e tyre me shekuj, dhe ku jem sot. Pse sot në rrethana lirie të ekspozohemi ndaj lloj këtij kërcënimi? Si thonë të na, dikuj shkon mirë në xhep. A merr vesh? E kupto këtë term. Dikush me këto ligjerata pasunohet. Unë kam befasut paran herë që kom shikun televizionin e Kosovës quhen Kampet e Zeza, ku del hoxha bashkon rinin në Kaçanik, ju ban ligjerata, ndikush e inqizon, e le thot vet hoxha, thot, gjaku maj ambël janë gjaku i qafirve. Tash, janë dy kampe. Ndo njerës kanë me tha ka dal meq, hoxha, po shoku jam thot, ka marrë këtë pësim? Unë thot me ka marrë këtë pësim nga Kurani e hadithet. Vetë Muhamedi thot, u bana fitimtar me terrorizëm. Do me tha, do t'i shtjem thot frigën në zemrat e jo besimtarve. Kjo terrorizëm, frigën e zemrat. Muhamedi thot, nuk do t'na ljoj derisa t'i përjeshtoj që futlet krishterët nga Arabia. Do me tha, këto janë e të gjithë që ka thomë. Nëse folju sot në programin tonë, diçka, që nuk kam vërtet, në Kuran, në hadith, të bëjnë dikush video, edhe të thone kjo nga njështar. Unë do t'ju jap me një herë, do t'ju na preferimet. Çka nëllë shumë herë, se shqiptari nuk e kanë zemër islamin, ai nuk muj me besua, që Kurani mëson që mos me zë miqësi me të krishterët, se ma të mirë shok edhe sot i kom muslimant, jam rrit me ta, kur shkojnë malsin të eme, para 2 vjeç, kom shkua fill të shoku em, me nerua nënën e ti. Ajo me shami, po me shami, me ngjyra, e në gruja e bukur që jam rrit me buk pe i duarve saj. Po flet për traditën shqiptare, kjo traditë shqiptare, që ndërrohet, sepse miku është i shtëpisë dhe i Zotit, është në traditën tonë. Po, mu më thone, kjo në kudra shamit, nëna e me ka dhe sot shamin. Po kjo në tradit shqiptare, janë kja me ljulje, me tradit shqiptare mas tyne, do me tha, o kja art kjo. Por, prap, qka po thomu këtu? Shqiptari nuk ke donë këtë islam, sepse, si thot mundet më mësu Zoti, mos me pa miqësi me të krishterin.
Po çka bojnë aterna? O kjo, ju lutëm dëgjoni çka metode atyne. Shumë hoxhallar që janë pak ma paqësor e shumë musliman që janë paqësor. Ai nuk do me pranua Kuranin siç e thot. Çka mundohet me bë? Mundohet me riinterpretua. Për shembull, siç kom pa bisedat me Drilon Gashin. Ai thot jo, lufta thoton lufta kundra vetvetes. Po jo i thëmë më vlla, nuk mujë me kja lufta kundra vetvetes. Se nga zanafilli e Islamit, kur ka vdek Muhamedi, çka kanë ol? E kanë vra Aliun. E kanë vra djelte Aliut Huseinin e Hasanin. Nuk kanë alu shpata nga zanafilli e Islamit të vra joni me tjetën. Veta Isha, nëna e besimtarve, fillon luft kundra Aliut. Do me tha, meno, e lëkta tash që e përmeta Aliun. Aliu ka kënë djali ashtë si Muhamedit. Me ka e marton Muhamedi Aliun? A din ti? Jo, nuk merren shumë me çështje të doktrinave. Okej, po ta shpjegoj. Muhamedi e marton vajzën e vet, Fatimën. Mirëmbajtja, rujtja, forcimi i themeleve tona të traditës dhe gjakut shqiptar. Dhe që asnjë lloj fryme të mos e diktoj, të mos e fragmentarizoj mjedisin shqiptar, pavarësisht ku beson ai në çfarë do lloj besimi. Gjaku është në rëndësi, po. E pe gjilli me këta. Për ata po t'i bajnë si pyetje retorike, s'ke nevojë me përgjigj. Po. Ni sipas kanunit, sipas traditës shqiptare, me marr vajzën e arës për grua, në Malsina kishin pushkatuar në vend. A tyrp, a kundra shkencet, kundra moralit. Sura 33:15 thot: O Muhammed, ty të lejohet vajza e Axhës, dajes, tezes, hallës. Vajzën e vet Fatimën Muhamedi, për ata ta bona pyetje retorike, me ka e marton? E marton me Aliun, me djalin e Axhës. Nuk ka se e keq interpretoj unë Kuranin, kurse është edhe në praktik. Fatima martohet me Aliun. Prap që i përmenda parë, Zejnepja, vajza e hallës Muhamedit, bëhet gruaja e tij. Tash, pra pyetje retorike. Shqiptarët nuk e akceptojnë këtë lloj platforme. Jo, por kanë fillu. Për shkak të Kuranit, mundeni me dëgjua video që ka pa marrë me milione shikime. A shfaq djalin nga Tetova, e kem fillua debatën TikTok live. E kom tha, unë si malsor, me marrë gjakun e vet, na përjashtohna nga fisi. A kishe me martua, i kom tha, vajzën e Axhës. Po tha, është sunet, tha, na lajohet se lajon Kurani. Ka qenë shqiptar apo çka ishte ai? Shqiptar pe Tetovet. Një me të tërgua video e kanë pa me miliona njerëz. Mu më kanë thirë muslimante, më kanë tha, mas jo saj debat, që ke ba me djalin nga Tetova, unë kom mohua ka tha Islamin. Se nuk mundet shqiptar... Na i thom vajz arës, na i thom motër, se është motër, se thote nona eme s'mundet të gjithë me i lind një nanë. Kurani, pra po thom, sura 33:15, ju dëgjues, hapni Kuranat e të i lexon. Thot, Muhammed lajohet me marr robreshat e luftës. A di çka robreshat e luftës? O përlunim. Vajzën e Axhës, dajes, tezes, hallës. On Kuranin shqip i përkthyem nga Sherif Ahmeti. Kjarë tot vajzën e Axhës, dajes, tezes, hallës. Sura 4:24, kur fol se kush nuk lajohet me martua, a di kam vetëm nuk lajohet me martua? Tezën, nënën, tjera tona i ke halal. Po si mundet shqiptari me pranu këta? Për ata na jem populli pastër. Nuk kem shumë njerëz sakat. Sepse i kem ruj gjakun, edhe nga shkenca, martesa në gjak, çkatron njeriun. Në Angli, është shumë interesant, në Angli, që se kanë arë shumë nga Pakistani, nga Jemen, e kanë arë aqë shumë musliman, shumica e fëmijëve që janë të mëlidhur sakant janë të muslimanëve, sepse martohen njëri me tjetrin. Si mundet shqiptari me i tha o grua vajz Axhës, vajz tezes, vajz hallës? Kjo për mua absurditet. Si mundet një shqiptar me pranu këta? A di si e pranojnë? Këtë që ka më dëgjua mua, ka më msha mua, ka me tsha ty, kanë me tha këta rejnë. Okej, nëse rejnë hape Kuranin, sura 33:15, sura 4:24, tregom ku po rejnë. Kush janë replikat më të forta që ke me cilët klerik?
Janë e dy kampe, që unë i shoh si gënjeshtar të dy kampet. E kem Elvis Naçin që ai fol pralla e gjana tjera. A kupto, ai nuk ai thellum, i kom bën shumë replika, lët videoja kom bën, kom kërkuar nëse dëshiron muj me bën një debat teologjike. Me ta kom bën shumë replika në mënyrën teologjike se nuk kom dëshiru kur, nuk foli kur për jetën personale dikuj. Nëse du me fol kudra një hoxhët, kom me fol kudra ti kur fyë figurat kombëtare, apo kur fyë Gjergj Kastriotin apo Flamurin. Munohem nëse janë hajna, nuk i thiri hajna, se s'du kur kom me ofendua personalisht. Por, e kem Shefqet Krasniqin që thot Nën Terezia është në ferë. Meno, këti kom ban replik. Si mos me ban replik, kur krejt bota e nderon Nën Terezën, nuk dim kur ka me kja prap një figur shqiptare që ka me marë Nobelin. Do me tha, anë një figur që i thot krejt bota nën, qka i thonë këta javire. E kem Mazlamin, që i thot Flamuri, kësën gjan, kjo e Leck, kjo e Brez, qka kjo? Na thot nuk kalorojmë Shqiponja. Unë thom, po për katë Flamur a derl gjak. Në Kosovë shumë njerëz nuk dine. Para son ngrit Flamurin Vlon, a di ku ngrit Flamuri? Me 6 prill 1911. Ne de qiq, ne malsin nga de gjëllulje malsort. E kom bën programën me shumë historian, që thone ky veprim, on dëgjua dhe në Stambol, se ka thanë një krajin, shqiptarsh po kërkojnë autonomi, duen Flamurin e vetë. Unë jam pasar si këtu në burra vetë. E ne sot, qohën këta njerës, e na thone, ju një traltar, ju si një shqiptar. A di që ju thonë mu njerëzve? Ti shë rriti ku jam rriu tu. Ta njetën, pa shkollë Shqip, pa popull Shqip, ne maltëzi, ne diaspor, u thëmë ti se kishe dit një fjalë Shqip. E unë foli gjuhën si që kom të shikua. Malsor që ne të vërtet gekt malsorve, janë aty në ngrit Flamuri, në de qiq në 1911. Po flet e fundit kjo, zoti Perkaj. Po flet i shqetësuar, ke observim me shqetësim se çfarë pindodh shqiptarëve sot nga disa klerik të radikalizuar. Prap u kthem dikun nuk, unë prap po thom nuk kam me folë si tjerët. Radikalizimin e marrin nga Kurani e hadithet, sepse nuk ka vetëm një klerik, janë shumë nga ta. E këta që janë pak ma paqësor, këta bjenë kundërshtim me këta. Po me i dëgjua klerikt, për shembull në Arabi, ata i thonë gjanat haptas. Do me tha, ata nuk më shehin kur gjan, këta të jonë munojnë me fshe, që tash, me i tha një kleriku që i Kurani mëson, me martua vajzën e Axhës, Dajes, Hallës, aj shumica kanë me tha jo, por është një hoxh, nuk ja di emnin, që i thot, vajzë e Axhës është e huja për ne. Të gjithë që po më dëgjojnë e dinë se kushan. Vajzë e Axhës është e huja për ne. Nuk ja jot me Allah dorën. Nuk ja jot me Allah dorën vajzë Axhës, po çka jem na? A jem shtas? Morali nuk ka ligj me ta mbrua me Allah vajzë Axhës dorën. Morali ndrysho zemrën. Në krishtanizëm në thome, Jezusi, fjallja e Jezusit ma ndrysho zemrën, që ma hjek pej zemrët keqen, jo që me ndërtua mure që mos me pa vajzën e Axhës. Nëse jam njeri i keq, nuk ka mur që ka më mdalua, që këto janë tragedi për popullin tonë. Unë e di pse këta folin. Kundra Gjergj Kastriotit, Pjetër Bogdanit, Gjergj Fishës, Nën Terezës, edhe vetë Flamurit Kuqezi. Se këto janë shenja të identitetit shqiptar e lë shenja të krishtarizmit. E këta mos mujnë me i përbalua. Kurse ne, në malsi, unë për dit këtoj qohu Adem. Mua nuk më ba problem se Adem Jashari me tradit ka aken musliman. Kurse këtynet radikalizumve gjithë qka është të krishter, ja u përkujton të kaljumën, e dun me luftuan gjdo mënyrë. Ashtë hoxha që ka dalin Macedoni, Shate Gjergj Kastriotin, Pjetër Bogdanin, i thone Bogdan, i thone, Pjetër Bogdani thot ka shkja. Me i thonë Gjergj Kastriotit shkja. Kurse shkjau finanson ban lobby që me muj me ban Gjergj Kastriotin për veti. Na duon ballo faljas. Nga kush mendoni
e fundit, nga kush në përfundimet tuaja ju konstatoni, konkludoni që Islami bie ndesh me besën shqiptare, bie ndesh me nderin, me gruan dhe identitetin ton shqiptar. Do doja për fund të ndëgjoj nga ju një vështrim se ç'duhet bëjnë elitat që të përballen me, siç po e quani ju, kërcënim serioz kulturor për identitetin shqiptar. Unë besoj pikëspat elita, edhe njerëzit që po dalin në media, që janë ish musliman, intelektual, që janë pagzuan kishën e lapushnikut, edhe ata duhet pak ma shumë mu marë serioz me shkrimet islame, me studiu pak islamin me kuptu, sepse kur ja le fajin vetëm një hoxhallar, muj me kja marrë dhe prifti, muj me kja i marrë profesori, muj me kja i marrë doktori, ka dal me që hoxha. Po mu ju thomë, kanceri, gjithmonë e ka një qeliz ku fillo kanceri. Kum e radikalizohet hoxha? Unë thomë radikalizohet me mësimet Kuranit e të hadithve, se nuk ka një fenomen që jo individ. Për shembull në Australi, kur kanë vrarë tashvon që kje sulmi terrorist islamik, kje djalë e bab. Nuk ka ky një fenomen që një djalë ti ka krismendja. Janë babë djalë, terrorizëm, do me tha, terrorizëm i organizum. Kem të gjithë këto grupe që po thomë, të gjitha në thelb janë të njëjta. Si ISIS, si Al-Qaida, si El-Nusra, si Boko Haram, të gjitha, çka përdorin këto, të njëjta të jetë që po folji unë për to. Tash, çka duhet me bëjë elita? Elita duhet me studiua fenë islame. Për ata, mua më kërcnojnë për ditë me vdekje, më thonë mua kam na gjet, kam na të vra, unë ju thomë nuk janë të fshe. Unë dali haptas, se unë jam malsor. Mos t'isha kej sinqert, çka kisha bën? Isha fshe mas një profil Islam e kisha fol. Po jo, unë e tregoj ftyrën teme se jem malsor, kem jetua gjithmonë me nerë e kem tha me erz, me ftyrë. Unë çka folji, dali ballfaqës. Elita duhet pak ma shumë mu marrë me këto, me tha, okej, ka fut kancerin popullin tonë. Ku me gjithë rajën e kancerit që me këput? Raja është, unë, si pas me et jane, këto mësime që i radikalizojnë e hoxhat. Çka me bëjë elita, duhet sa ma shumë me studiua, edhe me folj për ka vjen kanceri, se vetëm me sulmua njeri unë. Për ata po thomë, unë nuk e sulmoj një hoxh, unë sulmoj kancerin që ka hinë kër hoxh, e ky kancer do mu shpërnda në popullin tonë. Zoti Prengaj, falenderoj për kohën. Zotit Bajkoft, kënaqësi për mua, çdo herë muj me folj për këtë tema, nëse një njeri që si ka pëlqyer çka po folji unë, kanë më thirr mua kanë më thirr gënjeshtar, edhe ty kanë me tha pse ke bëj intervistë me këtë gënjeshtar, kanë me tha edhe ty tralltar. Nëse një hoxhallar po bëj kërkesë publike, një hoxhallar thot se unë kom fol diçka që ka e vërtet, se kom rrej, jam i gatshëm me bë debat me ta, me referime kuranore, me referime nga hadithe, me histori, që jam gati për nder, për erz, për kombin tem, çdo martirën në Shqipni, që i kam edhe relikve të këtyne këtu, ka vdek me këto fjalë. Rënoft Shqipnia etnike, rënoft Krishti mret, e rënoft kombi shqiptar, e me këta pe përfundoj e lon. Të lutem, faleminderit shumë.